Rritja e çmimeve të produkteve ka prekur çdo sektor në vendin tonë duke krijuar pakënaqësi te konsumatorët. Për juristen e Qendrës Konsumatori Shqiptar, Gjensika Bezati, ndryshimi është se në Shqipëri mungojnë paketat mbështetëse për të lehtësuar barrën e krijuar për familjet. Në këto kushte, jemi në një krizë, shprehet ajo. Po sjell rastin e shtetit francez. Macroni vetë për mbështetjen e popullsisë mesatare dhe më pas edhe të atyre që ishin vulnerabël, do të ofrojë paketa mbështetëse ushqimore, gjë të cilën ende në Shqipëri nuk e kemi marrë ose nuk e kemi parë si iniciativë që qeveria shqiptare ta ofrojë në mbështetjeve fillimisht të familjeve në nevojë, por edhe të shtresave mesatare, pasi rritjen e çmimeve po e vuajnë të gjithë. Njerëzit tani më nuk po mendojnë se ku do të kalojnë pushimet dhe të gjitha me radhë, por po mendojnë se si të ushqehen. Pra jemi realisht në një krizë. Duke sjellë në vëmendje situatën e krijuar nga rritja e çmimit të vezëve, pas ngordhjes masive të tyre në Durrës si pasojë e gripit të shpendëve, juristja tregon se në treg mund të evidentohet raste kur këto produkte nuk shoqërohen nga etiketa përkatëse, duke vënë pikpyetje cilësinë për konsumatorët. Ju vetë keni konstatuar në terren mungesë të informacionit të këtyre produkteve, me që këto janë në qendrën e vëmendjes, pra të vezëve dhe të mishit të burit. Deri më tani, pjesën e produkteve të vezëve, po. Ndërsa për produktet e tjera, ende jo, dhe shpresoj që të mos asemi me këtë mungesë, pasi realisht kriza që po përjetojmë është shumë e keqe dhe do të ishte akoma dhe më keqe që kjo rritje çmimesh të shoqëroheshe edhe me mungesën, sepse mungesa e produkteve është pasojë tjetër, ndërkohë që rritja e çmimeve vjen si rezultat nga pandemia, siç e përmenda, nga lufta, sepse janë rritur lëndët e produkteve të para. Rritja e lëndëve të produkteve të para normalisht që prodhon edhe pasojë zinxhir më pas derisa i serviret produkti konsumatorit në tryezën e vet. Pavarësisht rëndësisë dhe zinxhirit të problematikave, deri tani në vendin tonë nuk janë regjistruar procese gjyqësore që të kenë në thelb ligjin për mbrojtjen e konsumatorit. Tende nuk kemi raste që t'i kemi drejtuar në gjykatë, ku të kenë si bazë ligjore të parë ligjin për mbrojtjen e konsumatorit.